Pas fushatës kundër vjetësve të energjisë në gjithë vendin, qeveria do të filloj një fushatë të gjërë kundër vjetësve të ujtë. Ka qenë vetë Kryeministri Edi Rama që duke folur në forumin kombëtar antikorupcion, paralajmëroi një fushatë të gjërë për të ndalur abuzimet në këtë sektor, që kanë shkaktuar një dëm të jashtëzakonshëm ekonomik dhe borxhesh. Kjo energjisë është vërtet një grop shumë e madhe, por ka një grop tjetër më të madhe se kjo energjisë, cilës i vjen rradha më mbrapa, se s'mund t'i vi rradha përpara, pas sistemuar energjinë, që është uji. Është një grop e jashtëzakonshme. Por si mos jetë grop kur gjithë sistemi i administrimit të kësaj pasurie të madhe të shqiptarëve, i një vendi dytë më i pasur në Europë me ujë, mbas Norvegjisë, si dhe vendi dytë më i pasur në Europë për burime hidroenergjetike, dhe në kohë që Norvegjia që 100 vjet përpara ishte një vend nga ku iknin nga uria, sot i quajnë sheikët e Europës, vetëm për shkak të burimeve të tyre energjetike, ne në vend që ti kishim këto burime përfitimi, kemi problem. Problemi jonë më i madhë është pse kemi shumë ujë. Kryeministri edhe njëherë renditi disa nga rritjet të rëndësishme që qeveria ka marrë në një vit e gjysëm në pushtet, si reforma në arsim, duke mos lejuar që drejtorët rajonal të punësojnë mësues, apo edhe fushata i nuk kundër ndërtimeve pa leje. Kreu qeverisë mes të tjera shijoi poshtë akuzat e opozitës për prishje selektive, duke thënë se shumë ndërtime si në parqe kombëtare apo në akse kombëtare rrugore janë tërësisht kundra ligjit. Edhe zyrtarët e kaluar i kanë lejuar këto. Kryeministri gjithashtu paralajmëroi një val tjetër shkarkimesh në polici, pasi janë evidentuar shumë raste të mos pagesës së energjisë. Për sa kohë sistemi do të jetë i tillë, pra aq kohë gjithkush do të jetë i cënushëm, i tundushëm dhe i korruptushëm potencialisht. Dhe në vazhdimësi do të kemi njerëz të korruptuar. Atëherë, paralelisht me masën që u morë, u veprua me shpejtësi për të vënë në jetë një element të reformës tërësore në arsim që konsiston në ndryshimin e sistemit të rekrutimit të mësuesve. Duke mos e lënë më sistemin në duart e individëve drejtues dhe duke mos e lënë më rekrutimin e mësuesve në dorë të drejtuesit si individ që subjektivisht vendos se kë merr punë dhe kë heq nga puna. Për kreun e majorancës lufta ndaj korrupsionit nuk mund të jetë e plot pa modernizimin e gjithë sistemit të shërbimeve. Megjithatë, shembullin më të mirë për kryeministrin duhet t'i japi vetë qeveria më pas çdo institucion.